Kanë gjetë kohën, kanë marrë mundimin me ardhë këtu. Thank you for all you American guys which came here, and it's a little blessing for me that you have taken time to come to visit us. Faleminderit edhe për shumë nga Shqipëria dhe Zveton Bashta. Thank you also from Albania, you guys. Thank you for coming here. Edhe faleminderit Simonit për kthimin. Unë jam Edi, I am Edi, po, një djalë i ri nga Kosova, 20 a new vjeçar. boy, 20 years old from Kosovo. Po, tashmë një besimtar në Krisht, po ashtu. Already now a believer in Christ. Me një të kaluar 20 vjeçar si besimtar musliman faktikisht. I have 20 years been my life, but I've been a Muslim believer in my past. Exactly. Exactly. Like it was like 20 like years like that I didn't have like the joy, I didn't have like the happiness. I was like 20 vite kam qenë pa gëzim, i Sorry, trishtuar. Especially English. Just like one Albanian. Mas asaj kohe, do me thonë, fillova, After those times, po, fillova do me thonë shkollën e mesme, I started the high school. ku jeta jam filloi me marrë një tepoze që My life started going down and down. I made some stupid things. Nuk I know është that. nuk është diçka që më varet mua ose që më isha me kontrollu me ndal. Yeah, it was not something that I could control or could be about me, but it just flowed like that, and I was totally in the world. Ku fillova do me thonë, I started shoqën do me thonë, bad njerëz, friends, po. drugs, Yeah. no? Yeah. Yeah. Tu njoftu do me thonë shok të ri, do me thonë njerëz të ri që kanë qenë do me thonë atë kohë në rrugën e gabume. There were some friends of mine which were totally in a very wrong way. Maybe now we are in jail. Po, ku mas një kohe tu kalu ku me ta, tu kalu me ku me ta, fillova, After spending a lot of time with them, sa një e parë që fillova drogën. the first thing I started drugs. Yeah. Mas, do me thonë, afër një viti, fillova dhe alkoholin. After 1 year, I started also liquor, alcohol. Yeah. So like, mbas 3 muajve, do me thonë, shkollës të mesme ku fillova, zbulova edhe një sëmundje. After 3 months in the high school, I discovered a very rare medical sickness in my body. Ku mendoja që aty ishte fundi. I thought it was over. It was something in his brain. Sepse po. Sepse mendoja që I thought that pse Zoti po më sprovon mu, do me thonë, Why jam veç God? 20 vjeçar. I am just 20 years old. Why God is testing me like that? What have I done? I don't deserve this. What is going on? Ku pastaj si një jo i shpëtuar faktikisht, Like a non-believer, mendoja që atë kënaqësinë time, atë mbushjen time e gjoja në alkohol, në pjesë të drogës. Because I was despaired and I didn't know what to do. I was trying to fill my heart with temporary stuff like liquor, alcohol, just to be feel good, but then it would be just the same. I was depressed. Ishin 5 muaj të jetës ku ndoshta It was 5 months of my life then. ku u zgjoja në mëngjes I was waking up in the morning e duke e pyet Zotin, duke e and I lutur, was asking God and I was praying deeply and sincerely. Po, merr ma shpirtin, merr ma atje bashkë me ty. Take my life, I don't want to live anymore, I want to be with you. Po, But ajo vazhdoi, ajo periudhë dhe afër një viti. It continued nearly 1 year. Pastaj edhe vëllai im vazhdoi në Amerikë, ku mbeta vet këtu. Then my brother went in America and I was alone here. Edhe faza e depresionit vetë se filloi duke u rrit. And the depression, just like a snowball, it started to grow and grow and grow. Edhe nuk dija ç'a me bë, I po didn't know what to do, I was totally lost. Zoti është shumë i madh. God is really big. Mbas një viti e dërgoi shokun ton këtë vinin. After 1 year, he sent his brother here. Ku ishte edhe hera ime e parë ku e ndëgjova ungjillin. It was the first time that I heard about the gospel. Edhe fillova, u interesova. I started to get interested, like, what is this? Sepse nuk I was isha curious. dëgjuar më herët. I didn't know before about this. Është e vërtetë që na kemi dëgjuar për Jezusin, po jo në atë aspektin që Jezusi është Zoti. We have heard before, but just for theory, just intellectually around. But now I wanted to know more about him. Who is really is Jesus? Sepse, si që tregova 20 vjet, As I was telling you, 20 years, kam qenë një besimtar musliman, I was faktikisht. a Muslim believer, Edhe jemi mësuar me atë aspektin që Jezusi është profet. And we were used to that kind of like Jesus is just a prophet. Po në atë kohë, But in that time, Vini vjen, Vini comes here edhe fillon do me thonë me më fol, me më and he tregu. started to show me the way, show me the things. Po, në atë kohë isha, hajde do me thonë, pa e marrë vendimin, pa u shpëtu. That time it was between like thinking about this, but also not yet taken my decision, my next step. Po, fillova duke u interesu I pak ma was shumë, starting to get interested about this. Sepse isha në një fazë ende jo të mirë. I was in very difficult moments in my life, but I wanted to know this Jesus, like, is he real? Is he for real? Po, edhe sa herë që isha ndonjë hall, kisha ndonjë breng, And any time I had a deep concern or I had a problem or an issue in my heart, njeri vetëm që e kisha këtu me e pyet, the only ishte person Vini. That was here that I could ask him, it was Vini. Edhe sa herë që e pyetja për diçka nuk merrja asnjëherë një përgjigje, unë e mendoj kështu ose And every time I ask him a question I have, I didn't get an answer that I think like this, but always I think from the Bible, right? Yeah. Ai gjithmonë do të thonë mi i gjonte disa vargje në All the Bibël time he would find some verses and would show me the verses. Që u më sjellte në atë konkluzionin, Dhe u ktheja që ja, a është të një kamerë, Zoti është unë po, e din që jam që gjendje, apo. Yeah, like was like principles and real truth, like for him was alive. Like how did he know? How did God know what was going on inside of me? Po, edhe aty filloja do me thonë me po që ka diçka. From there I was like, "Oh, there must be something here, huh, right?" Po. Edhe ne fillojmë, do me thonë, vjen Vini këtu, vetë se njoftohemi, do me thonë, And when he comes here, he invites us to come to join the Po. Thursday, right? Yeah, The Bible studies. Po, Yeah. para kësaj, do me thonë, unë isha ende, do me thonë, në ata hopa, Before that, I was floating in the ocean. Edhe filloja më interesu, edhe po, kur erdhi I was Vini- interested, slow by slow, getting more interested. Ishte, hajde pim kafe, hajde shkojmë. It's like, come, a je lodh, let's drink coffee, a ke marrë tramine, and stuff like that. Po, edhe unë isha interesu, më doja me kon gati, këm thoshte, hajde shkojmë kinema, shikojmë ndonjë I film. was interested, but he was taking it slowly, like, let's go to cinema, let's go to some fun, some other Edhe thing. ishte, nuk isha unë ai lloji i tipit që shkoja në kinema me I shkrim wasn't ndonjë. the type of guy that would go to cinema. Po, e shfrytëzova këtë rast, po, okay, hajde shkojna në kinema, sa isha me kalu kohë pak më shumë me ta. Yeah, but only just to spend time. Okay, let's do it. Po, do me thonë kjo kohë vazhdon me This datën, time rolls on. Po, një muaj e One month and e gjys, mbasi që vjen kë, after a minute comes, po, unë e fillova veç të lexu Biblën, I was starting to read the Bible by myself, edhe një muaj e gjys mbas asaj, and after 1 month and 50 days, yeah, unë e besoj Zotin Jezus, I really believed in Jesus Christ. Edhe, Amen, amen. po, sot e them që e kom bërë vendimin më të mirë, Mendoj që, oh sorry, I think I've done the most important decision of my life. Edhe pse mbas kësaj, do me thonë, mbasi që e kam marrë vendimin, erdhën disa kohë pak të vështira, Even this, immediately after my decision, it came very hard times to me. Edhe fillova në atë konkluzionin And I pse. started to think like in the conclusion that what's going on, why? Why is this? Po, edhe mendova që për një me Zoti apo a më don mu. And I Pse was po më thinking, sprovon? why God is testing me like this? Does He love me? Does He loves me? Ja. Edhe kalon kjo kohë, And this time passes away. Po, unë do me thonë filloj veç tu hi ma shumë Bibël, tu hi ma I shumë Bibël. started to continue learning about God, to read about, and light was coming into him more and more. Edhe e shoh që nuk ka të bëj do me thonë me, And I see that po, nuk më don mu, po është në faktikisht shumë për të mirën tem. It is not that He doesn't love me. He loves me because He loves me. He does that, and Oh. it is for my good. Shkaku që unë e Vini shpesh herë e përdorim atë fjalën që për një me Zoti është një babë shumë i mirë. A din është Oh, me and Vinay use this expression which we love. It's like God is a really good father. He's a good father. Sepse Because si një djalë i ri, kur as a young boy, as I am, prindi jam sa më ka po të bo diçka keq, u thonë ai që më kanë dëshku. My father, every time that he caught me doing something bad stuff, he was punish me directly. Like he will maybe slap. Yeah. Ndoshta një plumb. Por me Zotin ka qenë ndryshe, ai ka qenë shumë më i mirë. With God was so different. He was so tactful, so gracious with me. Edhe pse mbas gjithë asaj që kisha bo, Even if after all I've done, ai kishte krah hapur për mua. Që ishte? I kishte krah hapur për mua, më priste mua. Yes, he was open arms to hug me directly. Amen. Amen. Yeah. Edhe po. Vendosa besimin është ndoshta një prej vendimeve më të mira që kom bo, është fakti që tash sa herë jam keq, sa herë që nuk nik na mirë, So it was one of my greatest decisions that I made, so that every time that I am not good, I am not okay. Po, nuk jam ai djali që dal dikën, mas, do me thonë, me ndjek sene, do me thonë, jo të mira të shfrenu me alkoholin, I drogën, don't do that anymore, like going to drugs or other por e drinking marr or një orë stuff. prej këtyne Biblave, I get one of the Bibles and I read it. edhe po, Amen. ai, po, exactly. Edhe e pyes shokun tem vinin, And I am ask my friend Vinny, jam që gjendje, like, sugjeron diçka për me lexu. I am in this situation now. What should I read now? What is my next book? Amen. Yeah. Edhe aty e gjej knaqësinë, So I find the joy, I find aty e gjej my atë passing time, my pleasure, mbushjen në zemër që nuk e kum gjetë prej seneve të kalume, the feeling in my heart that I didn't find for other temporary stuff. Cilën e kisha kërku për 20 vjet me e gjetë, That I was 20 years Edhe po ndërgonte seeking it. Po më dërgonte poshtë e ma poshtë e ma poshtë, Sending me down, down and down. Deri sa e kam po që s'ka kur dalje tjetër, Until I saw that it was no ending, no exit Por si Zot, of do me that thonë, road. si Zot ai vjen, ma zgjat dorën, më kap mua sa jam pjesë e juve këtë, But as God, He comes, He gives me His hand, and like Peter, take me out of the water. Amen. Edhe jam shumë krenar që për besimin tem, I'm really joyful and I'm really content for my faith now. Edhe jam shumë krenar që një kohë shumë shumë shkurt, faktikisht janë 9 muaj, Zoti po më përdor mu, And my joy is supreme because in the like 9 months, God is using even me. Amen. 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 Edhe në kalumen kam qenë ndoshta një tip që kam pritu ashtu me fol, e kum pas atë shoqërinë tem, ndoshta që më In kon. the past, I have been like time like I was like shy. I didn't want to talk too much, or I had my own reserve, my time, my own friends. Po kjo ka ndryshuar But tash. this now has changed. Tash jam ky djali që s'nalet të fol. Now I was like a bubble. I want to just. Po, është e mirë, do të thonë që nuk po folim më çka na bëhet kalumen, tash po folim për Zotin. Amen, amen. Po, The good thing is that I don't want to talk more about my past, but I want to talk about the future. What God has in my future. Amen. Amen. Edhe po mundohem I'm trying to, me atë sa di, with as little as I know, me bisedu edhe me shok mi, me njerëz mi, do të thonë me Kosovar, një tregu with my që cousins, with my relatives, unë jam një shembull. that I am an example. Unë jam një prej juve. I am one of you. Kur Amen. kom ndryshu, do më But thonë I edhe have changed now. Se si në grup shoqëri që më thonë është ai më i keq, ai shembulli i keq. Because in my society, my friends, I was the meanest, the Po tash jam shumë the last one, po, the bad one. Po But tash now I'm changed. Tash jam shumë krenar faktikisht që ata nuk më dojnë më mo. S'më dojnë me shkaku që kom ndryshu. Now they don't love me anymore, but I am happy for that because I know that they don't love me for a reason. Because Jesus has changed my life. Jam shumë i sigurt që I'm një very ditë secure now that one day që një ditë edhe ata kanë me gjetë veten, kanë me përfundu qa deni ku jam konë unë, edhe kanë me lyp dritën. I'm hoping, I'm praying that even my friends now that are in darkness, they will seek and will find even what I found, and will not stay anymore in darkness, lost. Po Amen. jam shumë krenar që kam me konë një hap para tyne, tash gjë, se kam marrë vendimin e parë. But I am very happy because I am one step ahead of them because I have given life. I have given Amen. Jesus in life. Amen. So I pray that also my friend may be saved. Exactly. Edhe faleminderit shumë. Thank you very much. Jam shumë krenar me kon pjesë e juve, faleminderit që e E gjetët kohën më dëgju, ndoshta e zgjata pak, po. I take great joy. I'm very happy that I'm between you guys, and I'm with Jesus now, right? Amen. Amen.